rinë e brëndshme të komunitetit. Në mungesën i fushate elektorale tradicionale që u kushtëzua nga COVID-19, partitë politike u detyruan që gjithë komunikimin e programeve të tyre ta përqendronin në media. Por pavarësisht kësaj, gazetari mentor Kikia mendon se media nuk luajti rol të rëndësishëm në këtë proces, duke harruar misionin e saj. Media në fakt duhet të ruajë rolin e informuesit, duhet të mbuloj drejt për drejt takimet elektorale, duhet të ndikoj në shpalosin e programeve, por kjo gjë nuk ndodhi, sepse partit politike duke i prodhuar vet materialet, ato më shumë se sa informuese ishin propagandistike. Ndryshe mendon eksperti i komunikimit Elis Çela. Kemi patur një rritje të rolit të medias në mënyrën se si është pasqyruar aktiviteti elektoral për të gjitha forcat politike. Edhe ata kandidat apo ata lider të partive politike të cilët jo me shumë dëshirë, domethënë e përdorin media në këtë rast janë kanë qenë detyruar. Kikia thekson se partitë politike tashmë po i kushtojnë më shumë vëmendje zyrës së shtypit. Transmetimi i materialeve të gatshme është një problem madhor në median shqiptare, pasi ky ka filluar herët që para 15 vjetësh kur nisim atë historinë e atyre që quhen kasetat të gatshme, ku partitë filluan të filmonin vetë takimet elektorale dhe të sillnin në televizione, dhe ky proces, ky fenomen erdhi duke u modernizuar, duke shkuar deri aty sa partitë politike sot kanë, le të themi, redaksitë të tyre. Megjithatë, Erlis Çela mendon se media ja ka dalë të bashkëjetojë me këtë fenomen, pa harruar rolin e saj kryesor. Përmes opinionit, përmes editorialeve, përmes takimeve apo debateve në studio, ku media ka ofruar, si të thuash, atë këndvështrimin e saj profesional për te mesazheve që vinë të gatshme, për te përmbajtjeve apo kasetave që vinë ndikur. Përpos medjave tradicionale në këtë fushat, u vure edhe një përdorim i shtuar i medjave sociale.